Banorët e lagjës nr. 4 të Durrësit, pranë shkollës 9 vjeçare Bedri Bebeziçi, janë ndodhur përpara një situate të rëndë ekologjike mëngjesin e një ditë më parë, pasi janë ndier të përmbytur nga një invazion ujrash të zeza. Banorët nuk dinin nëse shkak i burimit të ujrave të zeza që shpërthyen në rrugën kryesore ishin veprimet e subjektit që është duke kryer punimin në rrugë apo ndonjë bllokim i sistemit të kanalizimeve. Televizioni Adrianet sjell pamje të daljes së sipërfaqes të ujrave të ndotura pas shqetësimit të ngritur nga banorët pranë redaksisë sonë të lajmeve. Rruga dhe ambientet për rreth shkollës 9 vjeçare u bën pothuajse të pakalueshme për shkak të ndotjes së madhe mjedisore. Duke shtuar edhe temperaturat e larta të ditëve të fundit, përhapja e infeksioneve është një rrezik real për gjithë komunitetin, pasi situata është shumë e rënduar dhe mund të dalë jashtë kontrollit. Edhe pas eliminimit të tyre, dihet se gjurmët e ndotjes duan kohë për të zhdukur, pasi nga sa shihet, ndotja ka qenë për masave të jashtëzakonshme dhe në afërsi të shkollave, ku shëndeti banorëve dhe veçanërisht i fëmijëve ndihet i rrezikuar seriozisht. Për këtë arsye, institucionet kërkohet të veprojnë me më tepër shpejtësi për të marrë masa si ndaj situatës krijuar, ashtu edhe ndaj përgjegjësive për krijimin e kësaj gjendje të rëndë. Çarja e rrjetit të kanalizimeve apo dhe shpërthimi ujrave të zeza në sipërfaqe nuk është diçka e re. Dhe për fat të keq, kjo ndodh pse hartat përkatëse të rrjeteve të kanalizimeve të ujrave të zeza dhe të pikave që bllokojnë më shpesh janë të njohura për institucionet.